Besimtarët e krishterë ortodoks të dielën e sotme të 25 janarit kremtojnë Shën Grigor Teologun, i cili bashkë me Shën Joan Ungjillorin dhe Simeonin e Ri mbajnë titullin teolog. Shën Grigori lindi dhe jetoi në shekullin e 4 pas Krishtit. Ai lindi në vitin 329 pas Krishtit në qytetin Nazian Zinu të Azisë Vogël. Është koha kur besimi krishter po konsideroi barabart me besimet e tjera dhe kështu besimi krishter po përjetonte një lloj lirie pas presionit dhe për ndjekjes mbi tre shekullore. Gjithashtu Shën Grigori jetoi në kohën kur mendimi teologjik në përgjithësi dhe ai krishter në veçanti kishte hyrë në një periudhë të rëndësishme, pasi herezitë e ndryshme mbi Perëndin Triadik, mbi Jezu Krishtin, Shpirtin e Shenjtë, Shpëtimin e të tjerë ishin në qendër të diskutimeve dhe sigurisht ndikonin në jetën e përditshme të qytetarëve të asaj kohe. Kështu që Shën Grigorin do ta gjejmë në përpjekjen e tij për të ndërthurur mendimin filozofik, retorikën dhe shkencat e kohë, për të kuptuar sa do pak mbi të vërtetën që shpalli Jezu Krishti në botë dhe që kisha e tij po e përjetonte për rreth 4 shekuj. Kështu ai bashkë me Shën Vasilin, mikun dhe bashkëdhëtarin në njohjen e së vërtetës, mbaruan studimet në Athinë, por edhe njohja e të vërtetave filozofike nuk i krijoi qetësin shpirtërore, pasi e vërteta e Perëndis gjende duke ndërthurur njohjen intelektuale me besimin dhe marrëdhënien me Zotin. Për këtë arsye, një nga veprimet e para që bën pas studimeve është pagëzimi në emër të Trinisë së Shenjtë. Ky veprim i parë i dha mundësi të përjetojë misterin e shpëtimit në personin e Zotit, Jezu Krishti, duke nxitur të pranojë thirrjen hyjnore për të shërbyer bashk patriotëve dhe bashk besimtarëve të tij si një klerik dhe shërbëtor i Zotit. Edhe besimtarët e krishter katolik kanë kremtuar sot ditën e Shën Palit, apostulli Jezu Krishti dhe një nga dishepujt më të rëndësishëm të tij. Ai lindi në Tarsus, në Azinë e Vogël, rreth vitit 10 pas Krishtit dhe fillimisht mbajti emrin Saul, ndonse prindrit e tij e thërrisnin edhe me emrin Pal. Në vitet e hershme të jetës së tij, teksa jetonte në rrethinat e Jeruzalemit, ai përndoqi dishepujt e Krishtit, por më pas, duke përfaqësuar edhe shembullin kulmor të besimit, jeta e tij ndroi krejtësisht. Ai konvertua dhe përqafoi krishterimin duke ju përkushtuar më pas jetën vetëm për hapjes së Ungjillit të Jezu Krishtit, për të cilin ai dha dëshmi gjë në vdekjen e tij dëshmore në Rom. Shën Pali lidhet ngushtë edhe me trojet ilire pasi ai ka kaluar nëpër Ballkan për gjatë udhëtimit të tij për në Rom. Qendra e parë ku Shën Pali dhe apostujt e tij u vendosën mendohet se ka qenë pikërisht Durrësi, ku kemi edhe komunitetin e parë të krishterë në Shqipëri. Më pas qendra të tjera ku predikua Ungjilli ishin Shkodra dhe Lezhë. Mendohet se Shën Pali dhe apostujt e tij të kenë qenë në Shqipëri përpara vitit 57 pas Krishtit, vit në cilin ai shkroi edhe letrën drejtuar Romakëve. Emrin e Shën Palit mban sot edhe Katedralja e Tiranës, ndërkohë që besimtarët katolik ditën e sotme e konsiderojnë edhe si ditë feste.